Not all of us can become teachers, but all of us have been students. So, as a former student, let me say thank you to all of the students out there and the first day in the school. Great year. Last year, the school year, the first day of the first school year. One of the students who spoke earlier, Nelson Mandela, dhe ju uleni me Shtetet e Bashkuara, Britani, Rusin, Francën, Kinën në Këshillin e Sigurimit të OKB-s duke diskutuar për çështjet më të rëndësishme në botë. Dhe thjesht një muaj më parë ju hapa zyrtarisht negociatat për të bërë antar BE-s, për të marrë vendin tuaj të drejtë si një vend antar me të drejtat të plota pjesëmarrëse në BE. Dhe Shtetet e Bashkuara e mbështesin plotësisht në këtë dhe arsimimi do të jetë kyç se sa shpejt do të lëvizni dhe sa shumë përparim do të bëni. Mbështetja jonë është e rëndësishme për ne gjithashtu, sepse politika jonë është që ne duam të shohim tërësisht e integruar në Europë dhe mbështetja për politikën tuaj arsimore është po aq e rëndësishme për ne, sa që është mbështetja jonë për reformën e drejtësi edhe për luftën kundër korrupsionit. Në fakt, nuk ka një mënyrë më të mirë për të siguruar që reformat të jena pagjata dhe që zhvillimi të mund të jetë i qëndrueshëm se sa të sigurohemi që përreizi më i arsimuar dhe më i afti mundshëm të mund të ngrihet. Në 31 vitet e fundit që kur kemi rivendosur marrëdhënie tona, shqiptarët dhe amerikanët kanë marrë pjesë në shkëmbime përmes disa programeve Fulbright. Studiuesit dhe specialistët e Fulbrightit të SBA-s japin mësim dhe kryejnë kërkime këtu në Shqipëri, së bashku me kolegët shqiptarë dhe kontribuojnë në çështje të rëndësishme të politikave arsimore të qeverisë së Shqipërisë. Por më e rëndësishme vijnë këtu dhe shohin që Shqipëria ka një të ardhme të jashtëzakonshme dhe që studentët tu kanë një potencial të shkëlqyer. Ne gjithashtu kemi qenë krenar, gjithashtu që t'ju mbështesim për zbatim në procesit të Bolonjës për përmirësim në administratës universitetit, për të siguruar akreditim në universitetit dhe shumë e gjerë. Të hapa për para kanë qënë vërtet rëndësishme për sistemin arsimur të Shqipëris, për të ardhme në tuaj dhe për mënyrën se si ju ndërlidheni me pjesën tjetër të Evropës dhe të botës. Mendoj që do të shihni më shumë studiues e specialistë amerikanë që do të vinë këtë vit. Ata do të vendosen në Universitetin Shqiptare në Tiranë, Gjirokastër dhe në Durrës dhe shpresoj që do të lidhen me shqiptarët anëmbanti vendit të mrekullueshëm për të ndihmuar në arritjen e objektivave, përfshirë ndërkombëtarizim në universitetit, drejtuesit e shkollës dhe trajnim me mësuesve të gjuhës angleze. Është frymëzuese për mua të shoh se si këto shkëmbime kanë krijuar fushat e reja studimi. Për shembull, Universiteti Bujqësor i Tiranës krijoi një program për arkitekturën e peizazhit bazuar në përvojën e njërit për profesorëve të tyre përmes programit Fulbright. Në fakt, ne kemi një histori të gjatë partneriteti me Universitetin Bujqësor. 10 vjet më parë, USAID lidhi profesorët e Universitetit të Bujqësor me homologët e Universitetit të Hawaii për bashkëpunim dhe udhëzim profesional. Ne vazhdojmë atë traditë edhe tani. Dhe vitin e shkuar, USAID bashkoi profesorët e Universitetit të Bujqësor me homologët e Universitetit Shtetëror të Michiganit. Ky është një nga gjërat më të rëndësishme pozitive për vendimin tuaj madje për të marrë afganët të cilët po largoheshin prej talibanëve. Dhe jam gjithashtu besim plot që memorandumi i mirëkuptimit për programin Fulbright që vendetona në shkuar në New York në vitin 2019 do të krijojë më shumë mundësi për profesionistë talentuar. Dhe ajo që është e mrekullueshme nuk është thjesht që është një dhuratë nga Shtetet e Bashkuara, po është në fakt një përpjekje përbashkët si nga Shtetet e Bashkuara dhe nga Shqipëria. Dhe gjithashtu do të ndihmojë studentët të mund të ndjekin studimet
betimet në Shtetet e Bashkuara në fusha të rëndësishme të cilët ndihmojnë në zhvillimin e Shqipërisë dhe për të rikthyer këtu. Kemi edhe një lidhje tjetër të veçantë, duke filluar nga viti 92. Shqipëria ka mikpritur vullnetar të korpusit të paqes. Me qindra, pjesa më e madhe prej tyre të rinj amerikan, të cilët kanë shërbyer në të gjithë zonat e këtij vendi, duke krijuar lidhje vetjake dhe shpesh duke u rikthyer për vite me radhë. Gjatë gjithë jetës së tyre, duke i quajtur Shqipërinë shtëpinë e tyre të dytë, për të vazhduar me këtë misi dhe për të thelluar marrëdhëniet që dhe lidhjet që amerikanët kanë me Shqipërinë. Shumë prej tyre madje kanë zotruar gjuhën shqipe, diçka që unë nuk do t'ja dal mban sepse vërtet është e pamundur, por shumë amerikanë vijnë këtu si vullnetar të korpusit të paqes dhe vendosin që kjo është me të vërtet shtëpia e tyre. Dhe jemi vërtet të kënaqur që të mund të themi pas një periudhe që është dashur të largohen nga Shqipëria për shkak të pandemisë së COVID-19, ata do të rikthehen. Dhe vetëm pak ditë më parë bëm një oftimi nga drejtoresha e misionit të korpusit të paqes dhe ministri Arsimimi Kushi, duke dhënë njoftimin që ata do të rikthehen shumë shpejt. Ajo që është jashtëzakonshme që këta vullnetarë do të përqendrohen në programin të quajtur angleze për fëmijët shqiptarë në të gjithë vendin. Gjithashtu, ata do të përqendrohen në zhvillimin organizativ dhe shëndetin e të rinjve. Të gjithë ata kanë munguar vullnetarët e korpusit të paqes në Shqipëri dhe vlerësojnë mbështetjen e qeverisë shqiptare dhe mbi të gjitha të komuniteteve lokale që kanë lejuar të rikthehen të gjithë këtyre vullnetarëve. Të gjitha këto lidhje që janë kaq të mëthënëse për të gjitha. Çdo amerikan që ka marrë pjesë në këto programe shkëmbimi, qoftë si vullnetar i korpusit të paqes ose një Fulbrightis, ose pjesëtar të programit Humphrey, të gjithë janë ndryshuar përgjithmonë dhe kanë lidhur lidhje të përhershme me Shqipërinë dhe me popullin shqiptar. Dhe ata rikthehen në Amerikë me respekt të thellë për historinë e Shqipërisë, për kulturën dhe traditat e Shqipërisë, dhe bashkëndajnë këtë me bashkombasit të tyre amerikanë. Dhe si mik dhe partneri juaj, Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të ju mbështesin dhe sa përmirësoni sistemin tuaj arsimor në Shqipëri. Shpresoj që të mos u mbisni kur nga sytë vetë studentët që na folën këtë mëngjes. Kjo është detyra ndaj tyre dhe të gjithë shqiptarëve që të mund të përmirësojmë sistemin arsimor këtu dhe për të dhënë atyre mundësinë më të mirë që kanë për të dalë banë tu në Shqipëri, për të dhënë atyre aftësitë më të mira që ata kanë për të sjellë ndikim këtu në Shqipëri, në Evropë dhe në botë. Faleminderit shumë.